5 ekspertët që kanë përpiluar akt ekspertimin ekonomiko-financiar të dosjes Gërdeci u shfaqën të pazot për t'i dhënë përgjigje pyetjeve të avokatëve në procesin ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme. Ekspertët u thirrën në gjyq me kërkesë të mbrojtjes, që më herët ka dhënë në pikpyetje jo vetëm konkluzionet e tyre, por edhe mungesën e licencimit të qenit funksionar shtetror kur kanë kryer këtë detyrë, si edhe faktin se janë shprehur për çështje juridike jashtë ekspertizës së tyre. Që në nisje, ekspertët thanë se i donin pyetjet me shkrim, pasi ekspertimi ishte firmosur nga të pestë dhe se nuk mund të binin dakord në çështje sekondash për përgjigjen. Unë jam këtu për të vërtetën. Dhe gjithë debatin e bëjnë në raport me të vërtetën. Dhe nuk dua të bëj as manovra politike, as manovra juridike, por të përballemi dhe me prokurorin, edhe me ekspertët, dhe me gjykatën me të vërtetën. Ajo që shikoj është që nuk ka interes për të vërtetën. Mënyra si ka ardhur dosja, mënyra si shqyrtohet çështja, mënyra si debatohet në sallën gjyqësore. Seanca e së mërkurës u shoqërua me debate të forta mes avokatëve e prokurorëve dhe avokatëve e gjykatës. Gjyqtarja Irena Gjoka refuzoi shumicën e pyetjeve të avokatëve drejt ekspertëve, duke i konsideruar të parregullta ose jo me vlerë për gjykimin, çka ngjalli tension dhe replika. Tensioni dhe përplasjet verbale kulmuan me urdhrin për nxjerrjen nga salla të avokatit të Mediut Ardian Visha. 80% e pyetjeve tona gjykata ndërrinte për t'i ndaluar, pra sugjeronte ekspertët mos përgjigjen, pa dhënë një shpjegim që pse këto pyetje ishin si thuaç pa mundur për të dhënë përgjigje nga ekspertët. Është një rrugë pa krye, është pa sens e gjithë kjo. Le të bëj një akt ekspertimi të ri, e kam kërkuar një akt ekspertimi të ri, meqense ka kaluar kohë, një akt ekspertimi që të vërtetoj përgjegjësitë që ka ministri në aktet i ligjore dhe dëmin ekonomik që është shkaktuar. Pse nuk e bëjnë këtë përgjigje duhet ta japin ata. Për shkak të dinamikës së seancës, aktit voluminos të ekspertimit dhe nevojës së ekspertëve për të konsultuar me shënime apo akte shkresore për përgjigjen, gjykata vlerësoi se pyetja e tyre duhet të vijonte me shkrim. Kryesuesja i dha kohë palëve drejt të njëjtën të depozitojnë listën e pyetjeve në kryesekretarinë e gjykatës, pyetje që më pas do t'u përcjellin ekspertëve, që do të kthejnë përgjigje për to në seancën e radhës të 17 korrikut.